Banorët e zonës së ish-kënetës në Durrës kanë bllokuar punimet që po kryen firma e kontraktuar nga ujësjellës kanalizime për shtrirjen e linjës së re të shpërndarjes së ujit të pishëm, pasi sipas banorëve, duke hapur kanalet për futjen e tubacionit, firma ka bllokuar kanalet kullues. Në këtë mënyrë banorët theksojnë se ata rrezikohen nga përmbytja sapo të fillojë stina e rreshjeve. Po problemi jon kryesor është se këto gjatë punimit të kanalit dytësore ka prish turbinën të kanalit sipër, po ka bllokuar edhe këtë turbinën të kanalit dytë, janë dy kanale të tjera dytësore që dalin. Dhe përpasoj duke bllokuar turbinën e dimë gjitha bie tubi aty dhe do përmbytet. Shiu i parë që do bini do përmbytim. Ne vazhdimisht jemi përmbyt po me një sasi më të vogël. Duke bllokuar këtu tash këtu do bëhet në orizore ose në përvaska peshkimi apo sa mund ta përdorim. Ky kanali këtu që janë mbi 1000 sa familje, të gjitha do përmbyten në momentin më të parë që do bien shi. Për arsye sepse këta kanë bllokuar daljen në kanal kryesor të kanaleve dytësore. Ne kërkojmë që ky kanal të hapet, nuk ka shumë punë. Plus asaj, edhe rruga është prisht totalisht dhe nuk po zbatohet as edhe një projekti siç është i parashikuar. Këtu çdo dimër që bie shi dhe presim që të bie shiu tash, me qatuar fjeshta, kjo zonë përmbytet. Ne nuk e di, o na që është shteti komplet, o të paktën atë copë rrugë, atë copë kanal, ta bëje. Rrugës po bënë, gjo jo, erë rrë dhe parë futën kablin, u qa rruga komplet dhe u bëtë copa copa. Me fotën tona e këna shtru regullu, shteti zvendor. Vjek tjetra fut tubin e ujtit, mirë bënë që vje ujti, se pra të uj po vujmë gjithë, dhe sot që jemi një ditë po e tre jo zvi uj, por të paktën ta regulluje. Futët tubi, nuk futët nuk shtru tubi, fut tub dhe hidhi dhe, sipër, kjo krim. Banka Ndërkombëtare për Rindërtim dhe Zhvillim, pjesë e grupit të Bankës Botërore, ka akorduar një hua prej më shumë se 83 milion euro që synon përmirësimin rrënjësor të furnizimit me ujë të pishëm të qytetit të dytë më të madh të vendit dhe njërit prej destinacioneve kryesore turistike. Ndërkohë, të paktën në zonën e Ish-Kënetës, zbatimi i këtij projekti ka krijuar edhe probleme të para për banorët.